Mirëse u rikthyet në ABC-n e mëngjesit në këndin ton të gatimit, do vazhdojmë qëndrojmë bashkë edhe për pak minuta për një tjetër recetë. Recetën e parë në fakt e kemi vendosur në furrë. Kemi bërë këto patullxhane të mbushur me speca dhe me ara, shumë e veçantë si recetë, besoj nuk e keni hasur shpesh ose asnjëherë. Dhe sot ne ja u servirëm për të parë një alternativë tjetër të mbushjes së patullxhanëve. Ndërkohë, do ndalemi tani tek një tjetër recetë e cila është tipike tradicionale. Gjirokastrite. Gjirokastrite, që nuk është kjo, sigurisht. Kjo që po shikoni në ekran janë patullxhanët, që unë sa po përmënda, që janë të mbushur, janë të mirë, po piqin në furrë. Kjo tani, këtu, ky brumi këtu, se ku shohim brum, është i shkëlqyer. Po, kemi një reagim nga gjirokastritët në studio. Nuk keni dëgjuar ndonjëherë për veshka gjirokastrite? Veshka, në thonjë za veshka, jo veshk prej vërteti. Jo? Është recetë më vërtet. Ne kam studiuar, e kemi studiuar. Është shumë e vjetër. Është shumë e vjetër. Je shumë i ri ti. Je shumë i ri. Dëgjoj, shumë. Çfarë ka kameraman kaq të ri? Po pra. Na sillni të vjetër fare, me vjetra. Jo. Jo. Është një recetë tipike për tani se duhet të bind gjirokastriti në studio. Po. Të ndryshoj se jo, se kam nuk e kam vetëm ju hallin unë të dashur miq, e kam edhe me këta këtu unë. Se kocëthon e keqja të vjen nga brënda. Është tipike gjirokastrite. Je i sigur që e nga gjirokastra? Do të shikon thëm. Veshka në thonjë za, sepse kështu quen nga forma, jo se ka përbajtë një shi. Ja kanë dhënë gjyshet, po. Gjyshet atë here kur prisnin një për embesa, ose kur i kishin në shpi, mundoheshin të kryonin receta sa më të thjeshta, sa më të mira, po. Që t'i knaqnin. Dhe sigurisht, duke pasur miell, ujë edhe kripe dhe vaj, me brumin mund krijo shumë gjëra. Mjafton që të kesh fantazi. Fantazia tyre ishte sepse kishin gjizën në shtëpi, vezën e kishin në shtëpi, kosin e kishin në shtëpi. Me çfarë bënin? Po. I bashkonin për bursin, për bërësit mbushnin ca, kështu si byreçka i bënim në forma të ndryshme dhe i skuqnin. Kjo është më të skuqur. Kjo është më të skuqur. Kjo është ndryshimi. Më jepni pa grafikën. Ju lutem grafikën më jepni të veshkave. Ah, veshkat e mia, ka qenë shfaqe. Veshka në thonjë za, se s'ka lidhje me veshkat, me mishin dua të them. Të mbushura me gjizë dhe me vezë, për brumin do ju duhet 200 gram miell, ujë i vakët, vaj, ulliri dhe krip, ndërsa për mbushjen 100 gram gjizë, 2 vezë, 3 lugë gjelle kos, nenergjik, majdanoz, kopër, krip. Më thjeshtë se kaq? Vazhdojnë gjirokastrit të jenë skeptik ndaj kësaj recete. Je rritur gjirokastër ti? A i ke parasysh po s'të kujtoj emri? E po, tani, të na falni, po mos la vini në dyshim recetat, se helbete. Po veshk e quajnë, more veshk e quajnë, veshk në thonjza, veshk, nga forma. Brumi është shumë i thjeshtë, miell, ujë, krip edhe vaje. Do të thonë nuk ka ndonjë vështirësi. E bën që të voçkla. E hapim një petë. Një petë. Të bëj përzirje në këtu? Po. Ndërko? Hidh vezët në enë. Ja t'jap një piru në Alban. Rihi. Për të rrahur? Po. Pastaj të shtoj këtu? Aty hidh kosin. Hidh edhe gjizën. Hedhim gotën e kosit. Po. Hidh edhe gjizën. Edhe gjizën, me kripa pa kripë është ke gjiza? Gjiza është me kripë. Me kripë, oke. Jo, që ta di për punën e kripës. Po. Të halka. Për t'i largoj qikto unë, se t'i e di që unë i kam fiksim. T'i e që enët e te përta nga tryeza. Dhe i përzim, do me thënë, dy kokra vezë, kosin dhe gjizën. Dhe po i përzim, po i trazojmë. Do me thënë, është një ndër mbushjet më të thjeshta të mundshme. Gjirokastriti filloj të pys fisin, tani. Po shkruat me fisin në gjirokastër që ore, i e rritur në gjirokastër? I e rritur dhe në gjirokastër, se dje. Në qarë pjeset e gjirokastër se varet? Alban, dhe shumë veta nuk i din të gjitha recetat. Të thash, tham, jemi mësuar me recetat që përsëriten e dijat me numë që thoshim të hënën fasule, të martën zarzavate, të mërkurën specat mbushur. Po, këshu ka qënë? Jo, unë të ditë mbaj mëmë. Edhe përsëriteshin. Unë të hënën e fasuleve dhe të djelën e pulës o me patatë o me orisë. Po, pra, do me thënë, këto janë dhe përsëriteshin.
të mirë është që të provojmë receta të tjera. Pse të qëndrojmë ato receta? Në qovë se na pëlqejnë, i bëjmë, qovë se s'na pëlqejmë, rrim në recetat që kishim. Tani, o Florenca, pse jam e nerva këtë kohë? Ua, ku jam e nerva, mor Alban? Rrim në këto receta që ishim, si të duan, le të bëjnë. Se për shaka, Këto, ti hedhë unë atë i brënda? Po, hidhi pak, një të kapur. Unë e kam të kapur, e në madhe. Po, pra e ke të kapur në gogja të madhe, Alban. Ka që? Po. Dhe mbushja u bë, do me thonë, unë nuk mendoj që të gjeni ndo një herë ndo një recetë, po të vjeshtë e kaq. Realisht. Kaq ishte? Kaq ishte. Dyvesh, pak gjiz, pak kos. Recetë gjiro ka së rritë e botani, qa prisë? Ketë më shumë për bërës. Kaq edhe te për bati. Kotë, po ti mos qeshti se nga korqa, se edhe ju korqaret, nuk është se ngeri një mrapa me të pjesën. Po, zjen korqaret në gjere ka stritët, i thomë, se ju jeni, si jeni kërnatë, ju jeni më kërnatë se ne. Edhe korqaret, së është se janë kërnatë, sa të duash janë. Të gjithë janë kërnatë, Alban, kush është? Jo, e bukura është që ta që janë më kërnatësët, në fakt janë edhe më në koqyrët. Do më thënë edhe gjere ka stritët, edhe korqaret, keni pak të lidhjen, po përmeti, se edhe përmeti thonë shumë këshu, jo kurnac, janë nikoqirë, janë të punëtore, janë, jo, po, jo, ma konfirmoni, më spërdini këshu, janë, po kurnac, është legjende. Hajde, Alban. Po, ja. Ma afro këtu, të do mere mund me këtë, të fillojnë skuqje. Sa është ora? Po, atëherë, unë kam edhe... Nga fillove ti nga minuta të një? Jo, kam edhe 10 minuta, për 10 minuta i bëjmë ne, gjitha. Jo se më pret pastaj shef Alfredi, Alfred Marku, i cili dje ka gatuar bashk me... Prita në, tani ka shof menun, se më ka ardhe menuja, etjere, etjere. Bashk me... Të marë pak ujun, më falni. Merë, dërko që them të gjënun. Pra, shef Alfredi ka gatuar bashk me shef Altin Prengën edhe me Sebastian Bibun, kanë bërë këtë menun e UEFA, që kanë ngrënë dje tëftuarit që kishin ndeshjen finalet e konferencë ligë, dhe do flasim pak, por këto se pas ka shumë gjëra interesantë, më ka ardhë menuja, po pas ka shumë gjëra interesantë dhe shumë produkte cilat janë autoktone shqiptare, dhe kjo është e bukura, që të vendosës Shqipërinë, pra këtyre të huajve të cilat vinë përpudhë me tyre në rastin konkret, të vendosës një menu shqiptare. Alban, ka mu si trish atje të lutem? Ku atje? Atje. Atje, po. Po. Tani, të shpjegoj dhe një gjithë tjetër unë të votës këtë fare, sepse jam i sigur që përshikoni këtë mrokullën këtu. Ta bëjnë me... Ajo, edhe mund mos jetë fare. Po. Ti është e ka marë Florenca për prakticitet, kaq, po... Ti bëjnë me duar. Bëjnë me dorë. Ma dje është më tradicionale të ti bëshme duar. Po. Se sa ma të të, që janë, të tërtelini, të pastas, këtë unë? Po. Raviolit, aman, ju këtojnë djesë, nga troj gjithmonë tërtelini me raviolin, se helbete këto kohët e fundit nuk është se ja u shohim shumë bojën. Po. Për shkak të djetës. I dhe, për ja u harrojmë edhe shije, ndalë nga dalë. Mos i lëtë skuqen shumë. Po sa? Mi pra ja, kaqë, okej, shumë i rikem. Kaqë, të lumë të lëmë. Të lëmë të lëmë. Me qërë të duash? Me kos, me bjaf. Edhe me dhal. Edhe me qëfar? Me dhal. Aha, ta shumë së te me vaj. Jo, jo me vaj. Jo të kazën së mundi e vaj. E ka shumë problem. Prit se nuk i kap do. Një sekund të marrë këtë gjënë në këtu. Tani, kjo u bë, e kalojmë të kletra e kuzhinës për të përthithur në ndyrën e te për që në base mund të në thithur. Këto anët gjithmonë kur bëni palosje, lagini me ujë ose me të bardha veze po të doni, po dhe me ujë shumë mirë, që të ngjiten, mos hapen. Atëherë do bëj një tjetër tani, një model tjetër. E, dhe bësh model modele, a? Po. A më pëlqen këtë gjëja. Po, për varietet. Po. Të mos jenë gjitha njësoj. Po.
Po ku na lëjnë, thojnë, neve të bëjmë varietete. Tani, se mirë që duhet gatuaj, e mirë që duhet rri me publikun, e të mere me publikun, po duhet sjarë edhe stafin. Sjarova këta që janë prit. Të lutem, i sjarova këta që janë këtu, në studio, kameramane, teknike, qa ka këtu. Tani duhet të sjaroj andej nga regjia. Që lidhje ka veshka këtu? Po, pra, po forma pra, forma është pak si veshka, po mund të kthehet, mund të bëhet çik më ndryshe, se Florenca e modernizoi pak, nuk është fundi botës. Kaq, po mund të bëhet vetë bëja unë një veshkë aman që ta. Po atë po bëj, po s'po e bëj dot. Po s'po e bëj dot mor Alban, nuk po e bëj. Merr një veshkë. Dhe bëje. Se shiko, nuk kam gat shkoj të më çijem unë, këtu jam tani. Prit, prit, jo s'ka asgjë. Po pra, nuk kam. Po bëj një formë veshke, vetëm nga forma është, vetëm nga forma e nga mbushja që është pak bukalaqe. Vetëm kaq. E patë edhe të shkruar që i kishim në thonjë za veshkën. A jeni të qartë të ndëruar kolegë të mrekullueshëm e të jashtëzakonshëm të regjisë? Nuk qëmë kanë beqarë. Asë njeri nuk fletë, se po më shikojnë mua që jam duke ndërtuar një veshkë, po s'po e bëjt do të skulptore nuk jam. Po jo më s'ka gjë, po jo më bëjt, s'ka problem, bëjt si këto si qishin, nuk ka problem. Po ajde ti se veshkat, nëse nuk kanë parë ndo njëri një veshkë, të futën në Google. Po, të shohin një veshkë. Jo, nuk e bëjt do të Alban. S'ka gjë, bëjt këtu, nuk ka problem, po thojnë që të shkoj se më qajt brume. Jo, po, dojnë që tjetë. I bëjmë këshu se ishin shumë të mira këshu, për bukuri, ku ma qove mjeli? Kjo, mjeli, nuk kjo, atë për e kje. Sa është ora? E 26, edhe 4 minuta, për të shofë qik tavën unë. Tava, tani ka filluar. Po, po, ja, sa të mbyllim në këtë, në dzirim edhe tavën. Kërta shu që Florenca, sot është... Si ja. Ashtë që i këshu si me nërë. Jo, nuk jam me nërë. Do me thonë, veshka nuk i doli. Nuk më doli, i që ma largohu që atë jelon se nuk e shohë do të me si. Veshka nuk i doli ta mamë. Po shiko, s'ka. Tavën, furën kishtë haruar ta ndiste. Po, pra po. Po, pra po. Shiko, pra, Alban. Urtëra. Nga në jerë kur... Kemi në një problem të vogë këshu, në dhëmë në një kote, në një gjë këshu. Florenca, mos u shqetsohit. Bëhemi si merak, jo se do smuremi dhe... E ka me gishtin e këmbës, akoma. Jo se do smuremi dhe do vdesim, jo, po... Ja, bëhemi merak, shumë, po e zhjumë mërë. Qam të mua bete, pëse nga përshë negativiste? Ja, tava fluturuese, mund të gjuaja në këtë. E po, a kemi thënë, ne po bëjmë mua bete si në shpi. A kemi thënë. Jemi shumë regullë, mos u shqetë të farë për të pjesën. Në punë tonë, jemi njeri si jemi duke ngarë. Po që kemi? Bëj edhe një dy, sepse më du të ambyllë, edhe 2 minuta kam. Sigurisht recetat e përfunduara, sot nuk nga jetë shumë mirë, e pranojmë publikisht guzhina. Jo, po recetat janë shumë mirë, ambisa do t'i qajnë. Jo, do t'i qajnë, se ne të reguam pjeshtë procesin, po nuk është se konkluduam shumë mirë sot. S'na u bëm veshkat. Nuk edhe... Furën e haroj Florenca ta ndezi. Po 100 tere të sigur qarë bërë. Jo, jo, do t'a them, do t'a them, se me lefajet mua, ta disin si stonë në rjetë. O, ky, i prishi ato recetat, i shkatron recetat, unë i shkreti. Unë i mjeri. Jo, jo, hiq. Ja, po nëzitoj, po i bëj shpeta, shpeta. Nuk ka problem, mos u shqetëso, si të që tjetë, pra ju të përfunduara, të servira, të që shikoni në rjetët sociale, ndërko ne ju kemi të reguar thjesht rrugën për realizimin e këtyre recetave. Tani ma epni dhe njerë, ju lutëm grafikisht, ndalemi të kush recet të do në ju, s'ka problem, veshka në thonjza, veshk quet vetëm nga forma, kështu quet tradicionalisht, pyesni në Gjirokastër, jo këta Gjirokastritet e ardhur në Tirana, ata që janë akoma atje. Po të fute në Youtube edhe të shikojnë, fute në Youtube, Alban. Pra janë të mbushura me gjizë dhe me vezë dhe skuqen, dhe kjo është e bukura e tyre. Për brumin, 200 gram mjell, uj vakët, vaj u liri dhe krip. Ndërko për mbushjen, 100 gram gjizë, 2 vezë, 3 lugë gjele me kosë, ju duhet gjithashtu nene gjiku, ju duhet majdanoz, koper dhe krip. Kaq duhet për veshkat në fojnëza, që nuk janë veshka për vërtetit, për janë thjesht nga forma, të mbushura. Ndërko, përveç kësaj,
Kemi recetën para rendëse që është duke u pjekur tani në furr, që janë patungxhanët të mbushura me speca dhe me arra. Të shkëlqyer ato. Më jepni grafikën, ju them shpejt e shpejt se çfarë është dashur për të realizuar këtë recetë. Se na u dojë. Jo, nuk u dojë, nuk u dojë. Atëherë, më jepni grafikën, ju lutem. Patungxhanët e mbushur me speca dhe me arra. 4-5 patëllxhan, 4-5 speca të kuq, 3-4 thelpin hudhër ose hudhër e njom siç e përdorëm ne, një lugë gjelle buke thërmuar, një speci kuq pikant, 200 gram arra, një tuf majdanoz, 2 vez, vaj ulliri, krip dhe piper. Ndërkohë, kolegët e mi të dashur që janë duke na ndjekur nga regjia do jenë duke bërë gati dhe lidhjen me Fred Markun, tek i cili do të arrij vetëm pas pak, më konfirmoni kur ta keni që të vijoj. Ju lutem, në kufje ma thoni, me që e kemi. Ishim në inaugurimin e librit. Po. Për urimin. Ja, të ta uroj unë tani. Florenca, ti vazhdo. Po. Ne do shihemi prap nesër bashk. Po. Dhe kaq. Dhe kaq, jo, nuk do ta servirim atë. Nuk e servirim, do të kalet e kisa tjetër. Oke, janë shumë të mira, janë disa dashura bëjni, pambarësi se neve nuk na premtoj shumë koha, po ju bëjni se janë shumë të mira. Bëjni dhe hajni në fund, se ajo është shumë e rëndësishme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.